Financimi i subjekteve politike, sidomos në periudhat e fushatave zgjedhore, do të jetë në sitën e strukturave antikorrupsion deri në vitin 2030. Report TV ka siguruar draft strategjin ndërsektoriale kundër korrupsionit për 7 vitet e ardhshme, e hartuar nga Ministria e Drejtësisë, ku thuhet se do të synohet publikimi online i të gjitha të dhënave të të ardhurave të tyre në mënyrë që të jenë të aksesueshme nga të gjithë qytetarët. Struktura e mbikëqyrjes së financave politike që merr këto të dhëna i analizon ato për pajtueshmërinë me rregullore të raportimit, përpara se t'i ngarkojnë në një faqe interneti të aksesueshme nga publiku. Për të garantuar transparencë përmes sistemeve digjitale, Shqipëria synon të publikojë raporte të detajuara për të zbatuar masën për transparencën, për financimin e partive politike dhe fushatave zgjedhore. Por cilat janë sektorët që janë përballur më shumë me korrupcionin të përfshira në këtë strategji? Më problematike shihen institucionet kadastrale, shëndetësore, doganat, tatimet, sigurimet shoqërore, institucionet e sigurisë e mëgjer. Por probleme janë gjetur edhe në sektorin private, sidomos tek minierat, industria ndërtimit, infrastruktura, turizmi, transporti, sporti dhe institucionet shëndetësore. Baza e strategjisë ndërsektoriale kundër korrupsionit për vitet 2023-2030 është ndarë në tre qëllime. I pari lidhet me parandalimin e korrupsionit nëpërmjet forcimit të mekanizmave ligjore. Synimi i dytë ka të bëjë me ndëshkimin e këtij fenomeni përmes rritjes së performancës së strukturave përgjegjëse për ndjekjen, hetimin dhe ndëshkimin e rasteve korruptive. Dhe qëllimi i tretë, sikurse thuhet në strategji, është ndërgjegjësimi dhe edukimi i brezave të rinj për t'u angazhuar në mënyrë aktive kundër korrupsionit.